Në bashkinë Kolojnë ka një numër të madh familjesh të cilat kërkojnë banesa me qira, por që subvencionohen nga bashkia. Pranë zyrës së strehimit në këtë bashkinë na bëhet e ditur se prej fillimit të vitit ka pasur 25 aplikime. Problemi më i madh qëndron tek kontrata e qiras mes pronarit dhe bashkisë, pasi pjesa më e madhe tyre janë të emigruar ose nuk kanë dokumentacion të rregullt. Gjithashtu, ka pronar të cilët nuk i japin shtëpitë tyre me qira, edhe pse garant për pagën del institucioni bashkisë, pasi kanë frikën e keqpërdorimit të ambienteve nga qira marsit. Kem pas kërkesa për bonus të qeras, por problemi është nga pronarët e banesave që nuk i lëshojnë banesat e tyre me qira, ose ka dhe disa pronarë të tjerë, do me thënë, që i lëshojnë banesat tyre, por problemi është të kontrata e qiras. Nuk munden që t'i bëjnë kontrata e qiras. Problemi është ndronë sepse pronarët nuk mund të ndodhen, do me thënë, në vend, në momentin që personat që vinë kërkojnë që të trajtojnë bonus qëraje, duhet të dorëzojnë dokumentat e tyre, nuk mund të ndodhen personat në Shqipëri, mund të ndodhen jashtë, janë të shumë të pronarët që nuk, i kanë banesat e tyre, nuk mund t'i lëshojnë me qëra, për arsye të shumë të do me thënë, qëra marsit nuk mund t'i mbajnë ashtu si që duhet. Në total kemi pasur 25 familje që kanë kërkuar të trajtojnë me bonus qëraje, dhe aktualisht janë përfitus 12 familje. Pjesa tjetër e familjeve nuk kanë plotësuar dokumentet përkatëse. Për të gjithë ata që aplikojnë për bonusin e qiras parësore, duhet të jetë plotësimi i durë i dokumentacionit, pasi skualifikohen dhe nuk përfitojnë nga subvencionimi që i jep bashkia. Për personat që janë në skemën e ndihmës ekonomike, fëmijët jetim, nënat kryefamiliare, personat të komuniteteve rome egjiptiane etj.